ka raste kur përballemi edhe me emocione, edhe me tema të rënda, kur nuk e menaxha, nuk je tema. Çka do me thon një frimarin adekuate, po? Frimarin abdominale. Prej barkut duhet pa tjetër me të bëjmë frimarin, jo ose prej qajopes ose klavikulare që i bjen, veç frimarja normale është kur... Si bëhet? Atja po. Demonstrojmë shikuesve, si bëhet frimarja abdominale? Mundemi, nëse po? Vendosim një dorën këtu, dorën tjetër nëse bëjmë po? Të barkun. Kjo piese nuk guxon me qenë aktive, duhet me qenë aktive barkun që i bjen, mundem me demonstru. Okay. Edhe kjo, çdo profesionist vokal duhet minimum 10 herë gjatë ditës, kur e gjen kohë shpejt në punë me bo paketër. Edhe një pyetje tjetër për profesionistët vokal. Sënë kanë shumë problem, edhe ju ik, ose ju përdoret më shpesh se ç'duhet, ose e përdo. Edhe kjo shëro, a trajtohet nga logopedi, kjo problem? Çka konkretisht? Disa shkronja të cilat ne nuk i themi me psiqiken tonë. Për shembull, S-ja është një prej shkronjave bashkëtingëlloreve që e përdorim ose e theksojmë si një ike. Ma shumë. Okay. Është kuptueshme sepse tash nëse jim bashkë në temën, shkronja S ose fonema S është ma frekvente se tjera. Po. Edhe ajo e njëhet ma shumë se tjera, sepse fonema S e ka frekvencën 8000 Hz, nëse krasojmë me fonemën P që e ka 250 Hz. Pa. Dhe me tonë, P nuk është tinglushme, se është pa, tinglushme. Pa. Edhe është logik, existur në i logika. Po, a trajtohet? Nuk konsiderohet si që regullim. Po. Mirë, sa u mëndova pak me jap edhe në gjyra të asoj të përdiqmes që nuk është problemi madhë, që mund të mos e trajtojnë, por që konsiderohet si diçka që nuk e konsiderohet si është problem. Po. Bardha me që profesori e tha që përveç fëmijëve që i pata si fokuson, probleme edhe tek të rriturit, edhe tek të moshuarit, edhe tek profesionet të tjera janë të cilat përfshihen tek fusha logopedist. E keni parashikuar që të punoni edhe me rastet të tila gjatë muajit mars? E keni parashikuar aktivitete vedisuse edhe tek të raste? Pra fusha logopedis prik gjithë pjesën e komunikimit, e këtu përfshihet që përmendje dhe profesori edhe moshat e mesme, moshat më të vjetra, në rast se kam pas ndonjë solm në tru ose diçka neurologjike, mund të më prek edhe pjesa e gjuhës apo të folurit, qoftë me qenë diçka shoqëruese me demencën, pjesa e gëlltitjes për moshat geriatrike. Për këtë vet kemi me fillu me disa hulumtime që kemi me realizu se sa kanë njohuri edhe profesionistët brenda klinikës neurologjike, psikiatrike, 3 orë lë tek pjesa e repartit geriatrik për përfshirjen e logopedit nëse kanë një pacient i cili ka vështirësi me gëlltitjen ose nëse një pacient ka pas një solm është duke u trajtu brenda klinikës e ka kaluar atë fazën kritike të jetës. Do me thonë ka kalu të pjesa rehabilitimit, pëse duhet me qenë edhe një logoped me bo një vlerësem edhe me realizu një rehabilitem. Kështu që po besaj që me anë të fuqizimit edhe përshirës logopedve edhe si profesionist në brenda që gu kës, ku fatë mirësësht jemi tek ORL, po mu përshi edhe tek repartë të tjera, ka me pas edhe një ndërhyrje prej logopedve në këto raste tek moshat madhore. Është shumë e rëndësishme, jemi në minutat e fundit të emisionit edhe pa tjetër që dëshirojmë që shikuesit ta kenë orientimin shumë të qartë, përveç numrave telefonit që i përmende pak me herët që mund t'i gjenë në faqen zyrtare të qendrës së mjekësisë familjare, a mund të vinë edhe fizikisht për të bërë një termin dhe për të marrë informacione më shumë rreth shërbimeve? Po, përveç numra mund të vinë edhe fizikisht, ne kemi dhënë terminet përmes numrit, për arsye më kursikohen edhe me qenë më të qasëshëm, mirë po mundën me shku dhe fizikisht, mundën edhe me qendra tjera të miksis familjare me marrë informacion, mjërë që me orientu të tje. Përveç që mund me telefonu vetë, ne mund të atësikim që mundën edhe përmes kujdestarve apo arsimtarve, mësusve të shkollave fillore nëse kanë vrejt që një fëmi ka nevoj për një vlerësim të tila, atër mund të rekomandojnë prindit që të orientohen në qendër kryesore të miksis familjare. Kjo bëhet përmes prindit në pasi që dje që për me bërë një vlerësim të tila të fëmijo duhet një pëlqem i prindit. Në anën tjetër, ne i kemi të gjitha qendër të miksis familjare në kryeqytet, jënë të njoftume që në rast se gjatë kontrolës
për aspekte shëndetësore, vlen që një fëmijë ka nevojë për një vlerësim të tillë, atëherë mund t'i dhajnë këtë informacion prindit që ta orientojnë drejt qendrës kryesore të miqësisë familjare për të marrë atë vlerësim.